avokati i njohur Tom Gashi do të jetë me mua në një lidhje direkte nga Prishtina për të diskutuar rreth situatës në Kosovë ditët e fundit. Përshëndetje avokat. Kënaqësi të kem në bisedë. Faleminderit për mundësinë. Avokat, çfarë po ndodh në veri të Kosovës? Po në veri të Kosovës situata është e qetë. Tani më çdo ditë po kthehet normaliteti. Është një qetësi para stuhis? Po jo, mëse, vetëm për me sharu kështu shumë shkurt. Tani po shifni që protestat po mbahen në pjesën e Serbisë, në shtetin e Serbisë, dhe nuk ka protesta më në pjesën e Kosovës, respektivisht në veriun e Kosovës si që ishin më herët. Të thotë tani definitivisht që të kanë kuptuar se qeveria Kurti është duke shtrirë sovranitetin në gjithë cepë Kosovës dhe a që është mjaft e rëndësishme, tepër e rëndësishme dhe që ka qenë gjithmonë problematike është pjesa veriore. Kështu që tani me institucionet tona të reja, themi spaku këto 3 vite gjysmë sa është qeveria Kurti, gjithçka është duke shkuar në formë të që kjo situatë normalizohet. Me siguri që duke ditur që situata nuk ka qenë as pak normale për 25 vite, duke lejuar fillimisht strukturat paralele që të udhëheqin pjesën veriore të Kosovës dhe ne paksa për paksa e humbëm këtë pjesë të më të vlefshme të territorit tonë, të shtetit tonë, pastaj u lejua dinari për 25 vite të përdoret, pastaj u lejuan bankat ilegale të Serbisë për 25 vite të përdoren, pastaj u lejuan postat e Serbisë që për 25 vite të lejon dhe u lejuan strukturat paralele që të kenë edhe godinat e tyre, zyret e tyre për të ndarë, për të bërë dokumente të cilat për ne janë të falsifikuara dhe që ata këtë punë pashtu e kanë bërë për 25 vite. Pashtu, harrova të them që dhe targat ilegale faktikisht të Serbisë janë lejuar për 25 vite dhe ne në momentin që kemi imponuar reciprocitetin me Serbinë, që atë çfarë bëjnë ata për ne apo kundër nesh e bëjmë edhe na për ta, gjendja është duke u normalizuar. Dhe situata e fundit, mbyllja e 5 godinave apo zyrave të strukturave paralele në veriun e Kosovës, që ishin në të gjitha qytetet në veriun tonë, ishte situata e fundit para 2 javës që ndodhi dhe kishte reagime, themi që Albini po vepron pa jo në koordinim me bashkinë ndërkombëtare. Dhe këtu do doja të ndalesha pak, avokat, me sa ju përshkrua dhe të gjitha argumentat që renditët, është afër mendjes që Albin Kurti dhe qeveria e tij po përpiqet që të vendosë legitimitetin në veri të Kosovës. Po. Por a është kjo mënyra për ta bërë këtë? Pra a është disi agresive mënyra se si po vepron qeveria Kurti, duke shpesh duke patur përplasje, fërkime, reagime edhe nga ndërkombëtarët? Absolutisht është mënyra vetme e duhur. Ne sigurisht që duhet shqetësohemi se si kjo bashkësi ndërkombëtare, se si është e mundshme këta ndërkombëtar, themi, mos flasim me emra, me mbiemra të ambasadorëve, si nuk e kanë inkurajuar qeverinë tonë më herët, qeveritë më hershme që kanë qenë para Albin Kurtit, që ta kthejnë në normalitet pjesën veriore të Kosovës. Dhe unë besoj që ata do duhet të shqetësoheshin se si është lejuar një situatë e tillë absolutisht abnormale për 25 vite. Dhe reagimet e tyre që kanë se asgjë me Kurti nuk po bëhet në koordinim, mendoj që e kanë krejtësisht nuk janë deklarata serioze. Mendoj që ata vetëm po përpiqen që ta arsyetojnë mos funksionimin e tyre, po përpiqen që faktikisht një situatë e cila është lejuar për 25 vite të jetë abnormale, të jetë jashtë jurisdikcionit tonë, të jetë jashtë ligjeve tona, jashtë kushtetutës tonë, në momentin që po kthehet normalizimi, po kthehet kushtetutshmëria në këtë pjesë të vendit tonë, ata po reagojnë se Albini sipas tyre nuk po i bën këto me koordinim, mirë po deri më tani unë nuk kam dëgjuar asnjë deklaratë që dikush tjetë kundër vendimeve të qeverisë Kurti. Të thëtë, si është e mundshme që këta ndërkombëtarë kanë harxhuar edhe qindra miliona euro, duke na mësuar, duke na mësuar se si duhet të respektojmë ligjet tona, të thëtë, ndërsa tani gjithmonë krijojnë probleme në kuptimin e deklaratave të tyre. Se ndodhë kjo? Nuk duhet harruar që përballë është Serbia dhe avokat, ju e dini rolin e Serbisë, duke qenë se ka një pozicion të dyzuar, le të themi, edhe me Rusinë, por edhe me Bashkimin Evropian. Me Bashkimin Evropian bën biznes, siç ndodh me Francën, me Gjermaninë nga ana tjetër, nuk i ka shkëputur asnjëherë marrëdhëniet me Rusinë dhe këtë e tregon më së miri vizita e Vulin në Rusi vetëm pak ditë më parë. Ndoshta ndërkombëtarët reagojnë në këtë mënyrë për të ruajtur një lloj ekuilibri.
Ndërkombëtar dëshirojnë një pjesë e tyre që veriun e Kosovës ta përdorin si vatër të krizave. Me qenë se kështu e kanë lënë që tjetë për 25 vite dhe veriu i Kosovës ka mund të destabilizoj jo vetëm Kosovën dhe Serbinë po gjithë regionin. Kështu që është e pakuptueshme, do të thotë se si veproj në mënyrë të tillë. Ne sigurisht që nuk mund të kuptojmë pse ledhatojnë kaq shumë Serbinë, ndërsa janë të ashpër. E thash pak më parë, bëm biznes, pak të mvuqi që ka zgjedhur këtë lloj strategjie. Të bëj biznes, bleu 12 një flotë të mirëfillt me avion Rafal, 12 avion, teknologjia e fundit, pak rëndësi ka se kur do t'jen gati ata avion, marveshja 3 miliard euro është nënshkruar, litiumi është me Gjermanin, pra ka zgjedhur këtë lloj strategjie, Vučić, dhe duket se po funksionon. Është problemi që pse lejojmë, pse japin lek nga Bashkimi Evropian, ndërsa ju e përmendët Vullin, i cili është zamenc, faktikisht zamenc kryeministra, apo çfarë pozicioni ka, ditë më parë ishte në takim me Putinin dhe ai deklaroi që Serbia kur nuk do të bëhet pjesë e NATO-s dhe Serbia kur nuk do të hyrë në Bashkimin Evropian. Do të thotë si është e mundshme që i japin miliarda, ndërsa ajo haptas është dhe kur nuk e fshehet që është në prehrin e Rusisë. Do të thotë do shta është një lloj shantazhi që ushtron Serbia ndaj perëndimit? Po kjo është shantazh. Duke shfrytzuar edhe luftën në Ukrainë? Po kjo është shantazh, sepse në njërën dorë i shet municion Ukrainës, në tjetërën dorë nuk i vënë sankcione Rusisë dhe pjesa tjetër kjo kontrata për blerjen e këtyre 12 aeroplanëve shumë të sofistikuar nga Franca, tani më nxiti vetëm krahasinë që të blejë kundër ajror për këta aeroplana, me qenë se duket që janë të sofistikuar dhe ka probleme të identifikimit të tyre nëse janë në veprime luftarake. Do thotë, gjithçka mund të shndrohet në biznes, Franca i shet aeroplan Serbisë, ndërsa Kroacia spakun bazë të informatave publike në media, po tenton apo vetë se është në negociata për të blerë kundër raketor për këta aeroplana nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe si është e mundshme që një shtet i kaq gjenocidial, i cili ka bërë 4 lufta në ish Jugosllavinë, t'i shiten teknika më moderne të cilat do duhet t'i kenë vetëm shtetet e NATO-s. Dhe unë nuk jam ekspert, sigurisht i çështje vushtarake, por ka gjasa shumë të mëdha që këta aeroplanë të armën, nëse përfundojnë në Serbi, fare lehtë mund të përfundojnë edhe në Rusi, pse jo? Me qenë se ata quen si popull vlezër dhe gjithmonë deklarohen zyrtarët e Serbisë që do t'i ndihmojnë Rusisë dhe që kur nuk do t'a lejnë pra një farë plan i mirë menduar, po thoni avokat, që një skenari mundshëm. Vučić si pasar si Miloševićit po e lun lojen e Titës, i cili ka qenë një diktator për rreth 50 vite në ish Jugosllavin dhe i cili ka qenë, themi kështu, lojen njëj, me perëndimin dhe me lindjen dhe me shtetet të tjera. Do të merte lek nga të gjithë, ndërsa pozicioni i ish Jugosllavis ishte strategjik, sepse ishin dikun rreth 23-4 milion qytetar, ishte, themi kështu, pozicioni tepër strategjik për të dy fuqit botërore që kanë qenë natë kohë, Bashkimi Sovjetik dhe Alianca e NATO-s, dhe ishte një lojë, themi kështu, si lojë ndërmjetësimi. Dhe duket që një territor faktikisht i ndërmjet, jo ndërmjetësimi. Dhe duket që Vučić ndoshta po e luan këtë lojë që tjetë i mirë me të gjithë, por në esencë të gjithë e dinë se Serbia është faktori vetëm destabilizues. Dhe po duhet të pranojmë, që dhe Vučić nuk është në pozicionin e tij më të mirë, duke patur parasysh edhe mënyrën se si po funksionon politika e brendshme e Serbisë. Shohim, le të themi, një lloj tensioni ndërmjet Vučić dhe Vulin, është ajo lufta për influencë. Dhe tashmë ka ndalë fare qartë dhe fare hapur. Pra, Vulin po tentonë që të marrë sa më shumë hapsirë, që të ketë sa më shumë hapsirë për të vepruar, sa më shumë influencë, ndoshta edhe t'i zërvëndin Vučić. Mund ndodhë dhe kjo, dhe pse jo, se prizmin tim janë të njëjtë. Ne kemi pas ditë më parë gjatë vizitës së Vulinit në Rusi. Kush nga ta është më agresiv, Vulin apo Vučić? Po këta janë marrëveshje njëri me tjetrin, sepse është loja e njëjtë, por në Shqipëri pak e mbajnë mend, do thot më herët, kur Miloševiçi ka qenë në pushtet, do thot kasapi i Ballkanit, ka pas dike tjetër i cili ishte më radikal Šešelj.
dhe gjithmonë me ndërkombëtar kur takoj ishte pak a shumë kështu që flisni me mua, sepse përndryshe do duhet flisni me Sheshelin, i cili ishte shumë i ashpër, shumë radikal dhe i cili propagandonte faktikisht haptas gjenocid ndaj popujve të tjerë përveç serbëve dhe kërkonte Serbinë e Madhe. Duket që politika e njëjtë është edhe Vučićit dhe Vulinit dhe ne patëm deklarata të zotit Stana, zëdhënësi të Bashkimit Evropian, javën e kaluar që thotë se ai sipas tij nuk e din se nëmën kujt po flet Vullin, i cili ishte takim me Putinin. Meqense ditën e njëjtë ishin deklarata krejtësisht kontradiktore të Vučićit. Vulin deklarante në Rusi në takime zyrtare, nuk ishte takim aty për pushime vjetore, nuk ishte shkuar këy për atë çështje, deklaronte haptas që Serbia me Vučićin nuk do të hyjë kurrë në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Deklarata e Vučićit ishte krejtësisht e kundërta ditën e njëjtë. Madje refuzoi samitin dhe preferoi të shkonte në OKB. Po, që aspiratat e Serbisë kinse janë për Bashkimin Evropian dhe sigurisht që për NATO-n. Dhe Stana deklaroi, do të thotë, ishte faktikisht Stana direkt në mbrojtje të Vučićit, mirë po, unë besoj që ky si zëdhënës ka shumë pak rol, me qenë se ai sigurisht fletë në bazë politikave që janë Bashkimit Evropian dhe ka shefa të ti. Kështu që Stana nuk mund nuk del të deklaroj diçka në emër të ti, por në emër të Bashkimit Evropian. Dhe duket që është duke u krijuar një konfuzion total se me kënë është Serbia, ndërsa Serbia çdo ditë deklarohet që është me Rusinë. Dhe si është e mundshme që Serbia të shantazhoj gjithë Evropën, themi edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke mos i dhënë kurrë sanksione Rusisë për shkak të luftës që po e bën, luftë pa drejtë, luftë okupuese për territor në Ukrainë. Do të thotë diçka që ne nuk mund ta kuptojmë, truri i shëndosh nuk mund ta kuptoj, po ja që bashkia ndërkombëtare ndonjëherë i shef vetëm interesat e veta dhe jo ndoshta të regjionit që do duhet fare le ta qetësonte regjionin. Po. Në biseda që unë kam bërë edhe në ditët e mëparshme me analistë të njohur, me politolog, me profesor të shkencave politike, disa syresh kanë deklaruar që veriu i Kosovës i është premtuar Serbisë. Dhe ndoshta ndaj vjen ky reagim i ndërkombëtarëve, sepse siç e thash edhe pak më parë, Serbia ka zgjedhur këtë strategji, pra strategjinë e të bërit biznes edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Mos ndoshta duhet që edhe Kurti jo ta kopjoj, po të përqafoj këtë lloj strategjie. Po, Kurti është duke bërë krejtësisht çka mund. Dhe ja është premtuar vërtet, sipas mendimit tuaj, veriu i Kosovës Serbisë. Këto janë pralla të atyre që dëshirojnë ndoshta që kanë një mani për të dalë sa më tepër në televizor dhe për të ato kamerat high definition ndoshta po jau erësojnë pak sa trurin. Po të ishte kështu, nuk do të lejohet fare që ne tani kemi shumë baza të njësive speciale të policisë tonë, të cilat para qeverisë Kurti nuk kanë qenë aty. Dhe që këto sigurisht që janë njësi intervenuese për raste të tilla siç ka qenë në Banskë faktikisht për pak ditë po bën një vit. Me 24 shtator të vitit të kaluar. Dhe po të ishte kështu, nuk do të ishte një lejoj një situatë krejtësisht të normalizohet dhe ne vetëm në situatë jo normale i kemi nën betona në urën e Ibrit, respektivisht në urën e Mitrovicës, për të na kuptuar ata që na shohin. Gjithçka tjetër është si në Prishtinë, gjithçka tjetër është si në çdo qytet të Republikës Kosovës në çdo cep. Do të po të ishte një premtim i tillë, kjo do të realizohej, sepse çfarë do të bënim ne? Do të luftonim me NATO-n, definitivisht jo. Do të ishim kundër atyre që na ndihmuan edhe për ta shpallur pavarësinë, definitivisht jo. Do të ishte gjykata ndërkombëtare drejtësisë në Hagë në vitin 2010 që betonoi pavarësinë tonë përjetësisht, definitivisht jo. Dhe thot, këto janë muhabete të tyre që nuk e kuptojnë realitetin, apo duan që të jenë të kundër me logjikën e shtrirjes së sovranitetit të shtetit Kosovës, gjë që kjo 99.9% është realizuar. Kanë mbetur vetëm ta nën betona, të cilat janë faktikisht ndarje figurative, me qenë se ura të tjera përdoren pa kurrë problemi për makina, dhe unë po ju garantoj që secili që don prej Tiranës vjen Prishtinë, prej Prishtinës janë dikur rreth 40 kilometra, shkon Mitrovicë, që është qyteti më i madh, po të flas për Mitrovicën veriore, dhe shef që është krejtësisht një gjendje normale si në Prishtinë. Nuk ka kurrë tensione. Kryeministri Kurti, por edhe antarët e kabinetit të tij, pas vizitës së kreut të CIA-s në Prishtinë, nuk e kanë artikuluar më çështjen e urës së Imbrit.
Po kjo do të ndodhë, sigurisht që ne nuk kemi një datë të caktuar, me qenë se ne nuk duhet të kërkojmë lejen nga askush për të vepruar në mënyrë të drejtë për shtrirjen e sovranitetit që është implementim i ligjit. Është një lloj stepjeje? Po jo, ka ardhur një mesazh nga kreu i CIA-s? Po nuk është, sigurisht që ka mesazhe, sepse ne paramendojmë për shembull ata që analizojnë dhe që janë të prirur të flasin gjithçka kundër Albin Kurtit. Po që se nuk po në mënyrë hipotetike, nëse nuk do të vinte drejtori i CIA-s, dhe këta thanë faktikisht sepse po ngutën, e thanë një ditë më herët që ja drejtori i CIA-s nuk po e viziton Kosovën, Kosova sipas tyre është lënë krejtësisht anash, do të thotë prova të tilla, ndërsa momentin kur erdha ai, do të thotë nuk ishte një, themi kështu, një analizim tjetër që Kosovës oshtar drejtori i ka dhënë sigurisht të informatat që janë sekrete se çfarë po ndodhet, çfarë duhet të bëjnë dhe askush nuk e lavdroi punën e Albin Kurtit respektivisht institucionet shtetërore tona. Ai takoi edhe kryetaren e shtetit Vjos Osmani, e takoi Albinin dhe i takoi faktikisht edhe drejtorin e, themi kështu, inteligjencës Kosovës, do të thotë dhe paramendone vetëm nëse nuk do të vinte. Do thotë gjithë do të gjuheshin thonin o Kosova është anash, Kosova nuk po e respekton askush, nuk po e trajton seriozisht askush, ndërsa në momentin kur ne trajtojmë. Si keni lexuar ju takimin ndërmjet Kurtit? Për të kaluar pa konkretisht, si e keni lexuar ju avokat takimin ndërmjet Kurtit dhe kreut të CIA-s, dhe cilat janë mesazhet që kreu i CIA-s mund të ketë përcjell? Ka një lloj ultimatumi qoftë edhe për urën e Ibrit, duke parë që qasja e zotit Kurti ka qenë krejt ndryshe pas vizitës së tij në Prishtinë? Është sigurisht që mbështetje e qeverisë punës së mirë të qeverisë Kurti. Është mbështetje e shërbimit ton inteligjent, me qenë se ai nuk i takon zyrtar të lartë, themi kështu, të AKI-s, të Agjencionit Kosovar të Inteligjencës, saksisht drejtorin e ti, nuk do të vënte një plakat aty, një shenjë do thotë të nderimit, nëse gjithçka nuk do të ishte në harmoni. Ne jemi faktikisht duke i harmonizuar qëndrimet, mirë po jo që duhet kërkojmë leje për gjithçka. Do thotë, ne sigurisht që edhe ato ushtrime që ndodhen ditë më parë, edhe në urën e Ibrit, edhe në rrethin që ishte më herët, ishin ushtrime të rregullta të pjesëtarëve të KFOR-it, disa prej udhëhecve opozitar e konsideruan që ja, Albini po tenton të heqë këta nën betona, por po e shihni që NATO-ja faktikisht po e trajton ndryshe këtë urë. Jo, në fakt dhe e pranuan e pranoi edhe komandanti i KFOR-it që janë trajnime që bëhen normalisht prej nesh. Po vetëm ju s'keni mund t'i përcillni çdo deklaratë, do thotë në minuta që bëj, edhe nga zyrtarët e partive opozitare, edhe nga një pjesë e mediave të cilët faktikisht tentojnë të shfrytëzojnë gjithçka për ta sulmuar qeverinë më të mirë që Kosova ka pas, e që është në krye me Albin Kurtin, dhe ata u tërhaqen. Me qenë se ishte deklaratë zyrtare që janë ushtrime, dhe ne sigurisht që këto ushtrime i përkrahim, dhe nëse KFOR-i sigurisht që ka të drejtë që ndrojë edhe në urë, edhe jashtë urës, sepse është mision të cilin ne kemi pranuar. Gjithë si mund të themi që çështja e urës e Ibrit ishte një lloj ultimatumi nga ana e kreut të CIA-s? Kjo është e hapur për qytetarë, janë ta vetëm nën betona që është simbolik, sepse veriu i Kosovës apo Mitrovica nuk është e ndarë, se cili mund të shkoj pa kurfar problemi. Do të situata që ishte më hesh, ku, po e them përsëri, protestat të dhunshme mbashin në brenda teritorit Kosovës, tani ma nuk ka. E kuptoni pse nuk ka? Sepse u hoqen strukturat kriminale të cilat në shtatorin e vitit kaluar u shëndruan në struktura terroriste. Ta ma nuk janë atë. Dhe sërbet lokal vijnë të qliruar. Sigurisht që ju mund gjeni protesta për çfarë do lloj arsye edhe në Tiranë, edhe në shtetet e tjera, dhe mund të grumbullohen njerëz për të protestuar për gjëra. Ka një tentativë nga Serbia për të zhvendosur civilët serb në Sandžak? Jo, ma kje prallësh, po në kësi mund t'i vendosit, sepse ata atëherë veprojnë kundër popullatës së tyre, apo kundër sërbe lokal. Ta janë sërb qytetarë të Republikës Kosovës. Ne po flasim për qytetarë të Republikës Kosovës, të cilët fatkeqësisht të përgdhelur për 25 vite, mendojnë që për shkak që janë sërb, duhet kënë të drejta më tepër se ne shqiptarët. Gjithë që është një qmenduri.
Dhe para mendonim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje nuk ndonë njerëz, as në të zi, as në të barn, as në të krishten, as në musliman, as në sekte të tjera, në religionet të tjera, dhe po që se demokracia më e mirë që ne e dim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a do të vepronte siç tek ne ju ndohet vendet të caktuara vetëm që janë sërb. Do të thotë SBA-ja nuk do të funksiononte si demokraci, por thjesht besoj që nuk do të ekzistonte as si shtet. Dhe atë që nuk e bëjnë në shtetet e tyre, kërkojnë që ta bëjmë ne. Do thotë, nëse dikush është sërb, do thotë duhet të jetojë sipas tyre më mirë dhe duhet të ketë gjithçka më tepër, e këtë kanë pas para 12 qershorit vitit 1999 dhe këto nuk do të jetë më kurrë me Albin Kurtin. Ne nuk mund të bëjmë ligje të dyfishta, ligje për sërb, ligje për shqiptar. Ligje për veriun, ligje për jugun. Kjo është çmenduri. Avokat, me që jemi në minutat e fundit, Vučić ka deklaruar se do të kemi shumë probleme me Prishtinën përmes provokimeve, sepse pres nga momenti në moment provokime të shumta nga Kurti. Për çfarë provokime e ka fjalën? Po kush po i provokon? Qysh është, si është e mundshme? Mirë, është e mundshme ai të thotë kështu. I referohem deklaratës së Vučić. E qartë, qartë, ne kuptoj pyetjen e juaj. Vučić nuk pyetet më për asgjë për veriun e Kosovës. Ka kaluar, do thotë, ka kaluar kjo kohë. Do thotë me Albin Kurtin Vučić e kupton edhe din realitetin. Nëse ai mendon, edhe din që jo, po nëse mendon që Kosova nuk është shtet, ne tenton të hyj pa marrë lehen e qeverisë Kurti në ty një centimetër territorin e Kosovës, ai do të arrestohet. Dhe sigurisht që këto deklarime, do të të vajtime që i bën, ai disa ka deklaruar publikisht në media që ja do të vdes, do të përshka këtë situatës veri, ja nuk mund asgjë të zgjedh me Albin Kurtin, po ka preferuar këta të tjirë, të cilët marë nuk janë në pushtet, dhe loja e tilë, edhe me asociacione, me vajtime të tila, ma nuk pin ujë. Me qenë se realitetin në teritor, realitetin veriun e Kosovës, është si në gjdo centimetr tjetër. A mundet Vučić të inskenoj tensionime në veriun e Kosovës, e ka 99% më të vështirë tani, sepse nuk i ka ata 600 polic të cilë dhanë dërheqje, e që një pjesë e madhe e tyre ishin kriminel. Dhe të rojet e urave që ishin kriminel, 2013 në shëndruan në policë Kosovës, me uniformë Kosovës, me armatim të policisë Kosovës, po ma nuk janë. Dhe janë zavendësuar krisisht me policë të tjerë, që shumica e tyre janë shqiptarë, për kodet nacionaliteteve të tjera. Dhe policia jonë nuk ke trajton diken më ndryshe nëse është sërb apo shqiptar. Trajtimi është i njëjtë. Mirë po ja që Vučić me këto deklarata po mbetet pushtet më tepër se 12 vite dhe janë kalkulimet të tila sepse kështu kanë vepruar gjithmonë. Para lufte, gjatës pas luftës. Këto vajtime betëm ja u vështërsojnë jetën sërbe lokal dhe jo që të do t'i dërgojnë në Sanxhak. Por me politiken e Vučićit, duke tentuar gjithmonë të krijojë tensione, ata mund të shpërngulen edhe vetë, se secili person dëshiron të gjejë një vend ku është më rahat, ku është më i qetë, ku nuk ka tensionime të tilla. Por ata që nuk e dinë, ne kemi për shembull një bashki që quhet Graçanica, e që është dikun më pak se 5 deri 6 kilometra prej qendrës së Prishtinës. Kur farë probleme nuk ka, dhe janë shumicë, edhe janë një pjesë e madhe në atë qytetë që janë shumicë sërbe, që farë probleme kanë ata. Mirë po, edhe Kosovës Vučić nuk po mund ma ta realizoj, dhe për këtë arsye po ka probleme të kuptimit të realitetit, sepse realiteti në teren është krejtësisht ndryshe si që ka qenë para vitit 2021. Avokat, ju falenderoj shumë për të gjitha informacione dhe opinione që ndatë me ne. Falenderit për mundësinë. Ditë të mbarë. Do të kalojmë një hapësirë publicitare.